Sezoni turistik rikthen vëmendjen nga porti më i madh në vend, pasi numri i udhëtarëve, por jo vetëm, gjatë kësaj periudhe shumë fishohet. Në një intervistë për Adrianet, drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i autoritetit portuar Durrës, Agrontare, nëmbizon se plani i masave të marra për të përballuar fluksin që krijohet gjatë këtij harku kohor është i përvitshëm. Plani i masave është zakonisht bëhet çdo vit, kështu që nuk është se kanë ndryshim nga vitet e tjera, pasi edhe fluksi është i njëjtë. Në ndryshim, ne këtë vit do bëjmë një gjë te parkingu i Mrikës, si quhet. Në bashkëpunim me një operator privat, do bëjmë një tender rreth 1000 metra katror dhe i kemi vënë si kusht operatorit që të hapi atë aktivitet, ujin të japi falas qytetarëve. Pra ujit jetë falas, pasaj në qoftë do në të konsumojnë gjëra të tjera dhe të ketë hije. Kjo është përsa i përket fluksit në dalje. Në hyrje, masat janë marrë dhe me koncesionarin, ju dhe po të shkoni të filmoni, do të shikoni që është në funksionim të plot, qoftë nga ana tyre, qoftë nga ana jonë. Ne kemi ambulancën, kemi ekipin e mjekëve, pra çdo gjë është në gatishmëri. Duke u ndalur te një nga projektet më ambicioz për vitin 2019, që ka të bëjë me thellimin e basenit, i cili do të mundësojë përpunimin e anijeve me tonazh të lartë, zotitare konfirmon se pas disa ditësh do të nisë zyrtarisht procesi i thellimit. Është realizuar gara, e shpallur kompania fituese. Po sipas procedurës ligjore, më pas duhet të bëj gara për mbikëqyrjen. Edhe aty jemi në fazën konkludive. Besoj që javës tjetër fillohet zyrtarisht procesi i thellimit. Krahas tij, drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i autoritetit portuar Durrës vendos një tjetër projekt që është ai i panelit diellor, i cili pritet të mbulojë të gjitha nevojat, jo vetëm të portit, por edhe të operatorëve që zhvillojnë aktivitetin e tyre në këtë hapësirë. Në varësi dhe të rishikimit masterplanit, një projekt ambicioz është paneli diellor. Ne duam të bëjmë 7 mega, të bëjmë një mini superfiqi energjetike, jo vetëm si port, por edhe si nga ana e energjisë, me të mbulojmë të gjithë nevojat e portit dhe të operatorëve që janë në port. Është një projekt ambicioz, pasi në 20 vjet fitimi është rreth 15 milion euro. Dhe duke qenë se porti punon ditën dhe natën ka vetëm ndriçim, që ka të bëjë me shkëmbimin e energjisë me në rrjet me oqean, besoj që do prodhojmë energji më tepër se sa kapaciteti dhe të pritësën do bëjmë marrëveshje me bashkinë e Durrësit të t'ja japim familjeve në nevojë. Falas. Për mikrofonin e Adrianet, zotitare sqaron edhe investimin më të fundit që po kryhet në portën hyrëse numër 4. Është një dhuratë nga koncesionari turk, së kështu njëve të qytetit Durrësit, që t'i bim më shkurt, që vlen për të përmendur sepse do t'i ngeli këtij qyteti. Nga si pikë karburanti ishte hyrja e portit, është kthyer në një gjë moderne që i shkon për shtat edhe qytetit Durrësit. Ne do përpiqemi që për vitin tjetër të fusim në buxhet edhe gjelbrim, pasi edhe gjelbrimi është shumë i rëndësishëm. Sipas zotitare, objektivi kryesor është në të njëjtën linjë me deklaratat e kryeministrit që drejtuesit duhet të jenë në shërbim të qytetarëve. Objektivi kryesor është duke qenë se posti portit Durrësit është edhe si thua politik. Objektivi kryesor është zbatohet porosia dhe ajo që thotë kryeministri çdo ditë, të jeni shërbim qytetarëve. Që të jeni umile, po e them italisht pasi jeni televizion lokal, kështu që në Durrës edhe porti i thënë Porto. Në shërbim qytetarëve, ne jemi kompani tregtare, ne nuk kemi institucion, nuk kemi as libëri, as arkeologji. Institucion tregtar do thotë që në fund të muajit sa lek fiton. Dhe ne parashikojmë që këtë vit të fitojmë 5 milion dollar. Të shohim, jemi afër. Qofse arrimi është rekordi, siç bën një herë. Drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i autoritetit portuar Durrës nuk e anashkalon as problematikat me të cilat është përballur gjatë kësaj periudhe. Ka shumë problematike se nuk fshihemi dot në Shqipëri atë. Ka të bëjë që me edukatën, që me kulturën e punës, me çdo gjë, po besoj që çdo ditë ne përpiqemi të kemi një më pak. Agrontare është një nga drejtuesit që vjen nga kryeqyteti.
por mendon se Durrësi është qyteti që ka bërë historinë e Shqipërisë. Qyteti i Durrësit mund të flasë si Tiranës që ka pasur më parë qyteti i mrekullueshëm, është prish prag nga ndërtimet në vite, opinioni personal si qytetar, jo si drejtor i portit, po mbetet prapë ai qytet që ka bërë historinë e Shqipërisë. Mbi 12.000 është numri i udhëtarëve që kanë bërritur në Durrës me tragete gjatë javës së parë të muajit korrik, ndërsa rreth 6.500 të tjerë i kanë shfrytzuar ato për të lëndruar drejt forteve të Italisë. Aktualisht, disa nga tragetet e linjës Bari Durrës dhe Klim po lëndrojnë dy herë në 24 orë për të lehtësuar fluksin e madh të udhëtarëve gjatë stinës së verës.